Partia Demokratike mante një deklaratë për median ka bërë të ditur se ministri I Brendshëm Saimir Tahiri ka ndihmuar me qëllim mos arrestimin e autorëve të luftës së mbrëmjes së së dielës në Shkoder. Sipas Partisë Demokratike, falpunës së prokurorisë është bërë I mundur ndalimi dhe arrestimi I atentatorëve të ngjarjes së ndodhur në mes të Shkodrës. Ngjarja rënë mbrëmë në Shkoder, sulmi marrë zjarrin e zemër të qytetit ka për masa dhe me trondice, që pëmbahen të fshehura. Saimir Tahiri është I Perfshirë drejt për drejtë që në momentin e parë në ofrimin e lehtësirave për autorët, disa prej kokëve të krimit në Shkoder me dhjetra precedent penal. Por falpunës energjike dhe profesionale të prokurorisë, atentatorët janë dalur disa orë para ngjarjes. Thuhet në deklaratën e Partisë Demokratike. Sipas Partisë Demokratike në qendër, Tahiri vazhdon edhe sot I shërbej autoreve duke bërë të pamundurën për të lehtësuar rrethanat për autorët dhe duke ushtruar presion ndaj prokurorisë. Ky implikim I Tahirit është vërtetim I rrallës I lidhjes së tij kokë e këmbë me krimin dhe me kriminalet me famë keq në vend. Këto akte kriminale në mbështetje të krimit dhe bandave janë një dëshmi tjetër se Edirama e ka braktisur me kohën qytetarët. Deklarata mbyllet duke theksuar se rendi dhe siguria publike nuk janë prioriteti I Edirames, për të prioritet është pakti me kriminalet dhe ndarja pushtetit me ta. Shqiptarët nuk mund të pranojnë kurrë sundimin e krimit në vend të ligjit.